Kjo është dosja në bazë të cilës është arrestuar Ilir Meta. Në këtë dosje përmenden emrat e të gjithë pushtetarëve që na kanë abuzuar me pushtetin në Shqipëri. Në këtë dosje gjeni emrin e Edi Ramës, gjeni emrin e ministrave të Edi Ramës dhe të oligarkëve me të cilët Edi Rama ka ndarë pushtetin dhe ka vjedhur shqiptarët. Në këto dhoma, sipas kësaj dosje, janë marrë vendimet se si të bëheshin ligjet jo në favor të qytetarëve, por në favor të oligarkëve. Se si është kapur ekonomia, qytetarët shqiptar duan fundin e pandëshkueshmërisë. Dhe kjo ka përndodhur vetëm nëse Edi Rama del para drejtësisë.